vitin e kaluar, inspektoriati i komunës së Prishtinës largoi një pjesë të tregtarëve nga rruga dhe i vendosi që të gjithë në këtë pjesën ku jemi tani në tregun e gjelbër këtu në kryeqytet. Dhe tani ne do të shohim në çfarë kushte infrastrukturore punojnë ata. Mos harrojmë që tash e 3 vjet komuna e Prishtinës ka premtuar që do të krijoj, do të ndërtoj një treg të ri në këtë zonë ku do të ketë kushte të përshtatshme për gjithë tregtarët. Dhe do ta shihni edhe ju vetë që ai projekt nuk ka filluar ende dhe nuk ka ndonjë datë të caktuar se kur do të fillojë. Ndërsa tregtarët vazhdojnë të shesin produktet e tyre në kushte jo të përshtatshme infrastrukturore, meqense komuna nuk ndërhyn që të rregullojë ato. Pas tregtarëve, çmimi është 150 euro për një të tillë dhe si pas tyre kjo nuk u konvenon sepse është e shtrenjtë dhe kushtet besoj që po mund t'i shihni ka plot mbeturina në gjithë këtë zonë. Dy pjesët e rrugës Ilaza-Gushë, e cila është shtruar me kaldrëm, ka pasur tregtarë të cilët kanë shitur frutat e perimet e tyre. Dhe Komuna e Prishtinës, inspektoriati në fakt, me një aksion vitin e kaluar, i ka larguar që gjithë. Ditë më parë ka publikuar drejtoria e inspektoriatit një fotografi ku shihet që tashmë si pas tyre është gjithçka pastër dhe nuk ka më vetura ose tregtarë që shesin. Por, tani sot ku jemi ne, që është e premte, ka vetura, dhe ka lëvizit të shumë të që qytetarve. Në faktu është ndaluar që të parkohen veturat, por ja që gjithi kanë parkuar. Shitësit të cilët shesin produktet e tyre në këto hapsira prapa meje, po ankohen se tashmë AKP-ja u ka shtrejntuar qiran nga 149 euro i ka bërë në 180. Dhe kushtet infrastrukturore nuk janë përmisuar as pak. Dhe kjo besoj që do të mund të shihet edhe në pamje. Ata thanë që kanë kërkuar një ndihmë edhe nga Komuna e Prishtinës e cila nuk ka bërë ndonjë zgjidhje ende.